إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمد عبده ورسوله أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاد عليه الصلاة والسلام. Falëndrimi I takon Allahut Gjelle Ta'ala, paqja mirësit, begatit e Zotit, qofshin mbi profetin Muhammed, mbi familjen e tij, shokët e tij besnik, dhe mbi gjithë umetin e tij që ndjekin rrugën, ecin sipas hapave dhe udhëzohen sipas udhëzimeve të tij sallallahu alaihi wasallam. Të dashur vëllezër besimtar, kemi folë për udhëzimin, për dritën e Allahut Gjelle Ta'ala, për kuptimet e saj dhe kategoritë e saj që Zoti I ka përmend në Kur'an. Sot me lejen e Allahut në këtë hutbe, në pika të shkurta, do të flas për hapat e heshtur të humbjes së udhëzimit. Al-khutuwatul khafiyya li fuqdanil hidayah. Janë disa hapa të fshehtë, të cilët dal ngadal ato e humbin, ato e shuajnë dritën e Allahut Gjelle Ta'ala. Allahu thot në Kur'an: "Wa man yu'min billahi yahdi qalbah." E kush beson në Allahun, ai Allahu ja udhëzon zemrën e atij. Gjithashtu në Kur'an Allahu thot: "Yahdi Allahu li nurihi man yasha." Allahu me dritën e vet, me udhëzimin e vet, e udhëzon kënd të doj. Të dashur vëllezër besimtar, hidajeti, udhëzimi I Allahut është dhëntia më e madhe hynore që është dhënë njerëzimit. Nuk ka dhënti, begati më të madhe se Allahu Gjelle Ta'ala me udhëzu njeriu në rrugën e drejtë. Ai është një dritë e mbrëmshme që ja ndriçon njeriu fillimisht mendjen, pastaj ja qetëson zemrën, e mëson njeriu rrugën ka duhet të ecë, ja ndriçon vendet e rrezikshme ku njeriu mund të bijë në ato vende, dhe nëse ai ecë sipas udhëzimeve të hidajetit të Allahut Gjelle Ta'ala, nuk ka dyshim se ka me qenë prej fitimtarëve edhe në këtë jetë, edhe në botën tjetër. Ajo nuk është vetëm njohje teorike, por është një gjendje shpirtërore. Udhëzimi I Allahut është një gjendje shpirtërore që formësohet dal ngadal dhe e lidh fort krijesën e ri me krijuesin e vet. Kjo është një dritë dinamike, një forcë e cila shpesh herë forcohet kur njeriu e ruan, e kultivon atë, por edhe dobësohet nëse njeriu nuk kujdeset për hidajetin Allahut Gjelle Ta'ala. Shurja e hidajetit është një proces gradual, I heshtur, I pavretur, por Allahu na rujt, ajo vjen dal ngadal derisa mund të shuhet krejt, edhe njeriu është jashtë dritës së Zotit Gjelle Ta'ala. E rreziku më I madh për besimtarin është kur ai mendon se është në udhëzimin e Zotit, por ai me veprat e tij, me sjelljet e tij, është larg udhëzimit të Allahut Gjelle Ta'ala, sepse hidajeti për ta është vetëm një iluzion që ai pretendon, por me vepër, në realitet, ai është larg tij. Hapi konkret, të dashur të mi, fillon kur zbehet kjo dritë, kur fillon me një neglizhencë të vogël. Ky është hapi konkret I humbjes së hidajetit udhëzimit të Allahut Gjelle Ta'ala. Është procesi I humbjes së hidajetit kur fillon me rënje, asnjëherë nuk fillon me rënje të madhe tek besimtari. Pra, kur dikush është I udhëzuar në Islam, nuk del më njëherë nga Islami, nuk del më njëherë nga udhëzimi të Allahut Gjelle Ta'ala, por është një proces I heshtur, I cili pa bo zhurëm, po për shkak se njeriu e neglizhon atë, për shkak se nuk është I kujdeset ndaj udhëzimeve të Allahut Gjelle Ta'ala, ndaj udhëzimeve të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, fillon kjo zbehje dhe si shembull konkret mund të marrim
si shtyrja e namazit, neglizhimi i tij, e cila bëhet ndalgadal, por e çon deri në lanjen e tërësishme të namazit. Përmendja e Zotit, që është dhikri, lihet ndalgadal, paksohet derisa e çon dhe bëhet nga ata që nuk e përmend Zotin, e kështu me radhë veprave të mira, të cilat janë në fenë e Allahut, i lën njeriu në formë graduale. Allahu thot në Kur'an: "Wa la takunu kalladhina nasu Allaha fa ansahum anfusahum." Mos u bëni sikur ata të cilët e kanë harru Allahun, e Allahu i ka bë ata që me harru vetveten e tyre. Ky është një ligj, ky ajet kuranor vendos një ligj të thellë, se harresa Allahu të sjell harresën e vetvetes. Njeriu i cili nuk është i udhëzuar, e ka harru hidajetin e Zotit, e ka neglizhuar, është ai person i cili e harron vetveten. Sillet, jeton, vepron, han, pin, por ai nuk e njeh veten e vet. Ai nuk e din se me disa veprime është duke shku nga rruga e gabuar. Andaj kur njeriu është shkputur nga burimi i dritës, ai humb edhe vetdijen shpirtërore. Hapi i dytë është dobësimi i brendshëm, kur adhurimi e humb shpirtin. Në këtë fazë drita ekziston, por është e dobësuar, edhe pa përqendruar, veprat vazhdojnë ta humbin thelbin e saj. Siç ndodh me namazin kur bëhet pa khushu, pa përkushtim, pa përkulje, i reduktuar në lëvizje, do thot bjen rukun, sejdë, jep selam, kryet ndjall, majt, ik shpejt i shtëpia, por mbeten vetëm lëvizje formale, jo në thelb. Kështu ndodh edhe me lutjet, kështu ndodh edhe me shumë vepra të tjera. Ku profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam po na tregon se në trupin tonë është një copë mishi, nëse ajo përmisohet i tërë trupi jon, tha profeti sallallahu alaihi wasallam, nëse ajo prishet i tërë trupi jon. Kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për këtë copë mishi, tha ela wa hiya al-qalb, ajo është tha zemra, ajo është thelbi, ajo është organi kryesor, kur mahat gjallë, mahat edhe udhëzimi i Allahut xhalla taala, sepse adhurimi në këtë formë pra e humb dobësimin e vet. Dhe e fundit, hapi i fundit vëllezër është errësimi i zemrës, kur forma mbetet, por drita humbet. Kjo është një fazë tjetër, më delikate, ku njeriu vazhdon formalisht adhurimet, por pa përmbajtje shpirtërore. Ai është në mesin e besimtarëve, ai vjen ditën e xhuma, e fal namazin, i kryen disa detyra, por ajo gjithçka që ka mbet nga obligimet, nga udhëzimet e Allahut janë të jetë formale. Adhurimi bëhet rutinë, pa vedije, zhduket ndjeshmëria shpirtërore, këshillat nuk ndikojnë më në sjelljen e tij, ku profeti sallallahu alaihi wasallam tha shembulli i atij që e përmend Allahun dhe atij që nuk e përmend, është sikurse i gjalli me të vdekurin, Allahu na boft prej të gjallëve. Dhe në fund, të dashur vëllezër, këtë mesazhi kryesor i kësaj hutbe të jetë e rëndësishme, pra në pak minuta, sepse kjo trajtim, kjo temë kërkon më shumë minuta, por koha sot nuk na mundson më shumë, andaj le të mbeten këto pika që t'i mbajnë në mend se hidajeti është dritë që kërkon kujdes të vazhdueshme. Është dhuratë që Zoti ta ka dhënë ty dhe mu, për ta duhet me rujt, sepse ka mundësi se Zoti na merr këtë hidije e jep dikujt tjetër, sepse ndoshta ne nuk e kemi merituar. Mëkatet e vogla dhe neglizhenca janë fillimi i errësirës, janë fillimi kur ne rrshqismi, kur ne i neglizhojmë disa gjunohe të vogla, thonë hajde se s'ka gale, hajde edhe sot, hajde edhe nesër, por këto janë fillimi një rrshqitje që na çon tek errësira e madhe. Zemra është boshti, nëse ja ndriçon i gjithë udhëzimi, dhikri, lidhja me Allahun xhela taala është burimi i jetës shpirtërore, rreziku më i madh është humbja graduale e hidajetit pa e ndjerë. Kjo është rreziki më i madh. Për ata besimtari duhet me qenë syqel dhe me rujt këtë hedije prej hedijeve më të mëdha që Allahu na ka dhënë. E kjo kërkon falënderim me zemër, me gjuhë edhe me vepra. Elus Allahun xhela taala këtë ditë xhumaje në këtë sahat të bekuar, që të na udhëzon neve me hidajetin e tij, na forcon Allahu xhela taala neve me udhëzimin e tij, na bën neve syqel që ta shohim gjithherë të vërtetën, ta pasohemi atë, ta shohimi të kotën, të pavërtetën dhe të largohemi prej saj. Elusim Allahun xhela taala që të na bën Allahu të mirë në këtë jetë, syqel për të vepruar,
për mos më ardhë deri në ditë, sepse siç kanë ardhur këto dy nana, këto dy motra sot para neve, kur ne ja japmi të thotë lam të mirën e fundit, kur falmi namazin, ne detonë edhe i dashur vëlla, kemi më ardhur në këtë ditë. E për këtë ditë, profeti jon ka thënë fe mithli hadha al-yawm fa'iddu, për këtë ditë, për këtë sahat, për këtë moment, ka thonë bënë gati sepse dikur bëhet vonë. E lusim Allahun xhelal taala që të mëshirojë ato, nëna tona, gjithë besimtarët. Allahu sallallahu ala nabina Muhammad.